Vetëmeta, a mendoni se vetëm e protesta mund treguet për ministri Dirama? Kemi të bërë të qartë, këtë regjim do të çmontohet dhe do të largohet për mes protestave dhe zgjedhjeve, për mes zgjedhjeve dhe protestave. Mirë, dëgjojmë protesta pasuese. Prononcim të zotit Meta, ndërkohë jemi duke parë edhe pamjet e bulevardit. Zoti Berisha, duket se është bashkuar tashmë në ambientet përpara triumfit votës lirë. Podiumit ku ka nisur të mbahen edhe fjalimet e rastit në këtë protest, jemi duke parë të dy këto pamje. Ka befasuar disi zoti Meta me përgjigjen e tij se është i ftuar në këtë protest, pra nuk ka qenë pjesë e organizimit, pasi është pyetur nga gazetaria Euronews se si do të vazhdoj protesta e ditës së sotme. Të presim dhe të shohim se çfarë do të ndodhë në këtë protest. Jemi duke ndjekur në këto momente edhe pamjet drejt për drejta, pra që vijnë nga bulevardi dëshmorët e kombit, shohim edhe zotin Berisha i cili është bashkuar kësaj proteste, ndërkohë që zoti Meta duket se po i afrohet edhe ambienteve të protestës në këto momente.